Siria është kthyer në qendër të vëmendjes së politikës së jashtme ndërkombëtare dhe për shkak të kompleksitetit mbi të cilin është organizuar dhe funksionon shteti i Sirisë. Gjatë një konference për herë të parë që pas zgjedhjes si president i Shteteve të Bashkuara, Donald Trump duket se kishte ndryshuar disi qasjen e parë kur tha që në Siri nuk është lufta jon. Ai një ditë më parë tha se nuk do dëshironte që ndonjë ushtar amerikan të vritej në Siri, por la të hapur mundësin e një vëmendje më të madhe amerikane, pasi sipas tij nuk dihet se si do të shkojnë gjërat në lindjen e mesme. Ai ka theksuar se pas asaj çfarë ndodhi në rrëzimin e Bashar al-Assadit qëndron Turqia dhe ka vlerësuar si një lider të zgjuar Recep Tayyip Erdogan. Do të flasim për çfarë ndodh në Siri, por edhe se si janë pozicionuar tashmë forcat e rëndësishme në njërin anë Turqia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në tjetrën anë Moska, por dhe Penjani, dy aleatët e Bashar al-Assadit. Sokol Kondi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, është me mua në studio për diskutuar për këtë çështje. Sokol, mirë se erdhe. Trump edhe është edhe s'është në Siri. Mendoj se deklarata e zotit Trump është një deklaratë për të lartë duart në kuptimin figurativ, në sensin që ai do të spostoj vëmendjen nga protagonizmi direkt i tij në këtë mesele që ndodh në Siri. Është një spostim vëmendje, zakonisht kur Trump i bën diversion duke ja lënë topin Erdoganit në këtë rast, duke thënë që unë s'di gjë, ai e bëri. Por mendoj se roli i Shtetet Bashkuar në tryezat diplomatike ka qenë determinant dhe shumë aktiv. E bëri vetëm Erdogani apo e bëri me Shtetet e Bashkuara? Erdogani dhe Shtetet e Bashkuara kanë 13 vjet që janë të angazhuar në Siri ushtarakisht. Shtetet e Bashkuara duke mbështetur faktorin kurd, që është ndër të tjera një faktor anti Erdogan. I ka ndarë edhe PKK-n e ka lënë si terroriste JPG-n. Dhe për çudi, Shtetet e Bashkuara mbështesin në faktorin kurd, i cili është instaluar tek zonat naftëmbajtëse të Sirisë, kush e di pse. Ndërsa pra i kanë ndarë zonat influencës, por kishin aq shumë fuqi të mëdha në lojë, ishte Irani, ishte Rusia, ishte Shtetet e Bashkuara dhe Turqia si fuqi rajonale, ishin të angazhuara në këtë mesele, pa harruar organizata apo grupime ushtarake më të vogla si Hezbollahu, si Hamasi apo si Garda Revolucionare, po që është pjesë e ushtrisë të Iranit. Pra, në këtë mes duhet kuptuar se kush bëri çfarë, por në këtë moment mund të jemi në kuadër të spekulimeve dhe të hamendësimeve. Por fakti që ndodhi në momenti që pritet që zoti Trump të ulet në karrigën më të rëndësishme të Shteteve të Bashkuara, lëtë mendohet se nuk mund të jetë rasti dhe nuk mund ai mos të ketë pjesë në këtë. Ishte planifikuar e gjitha ajo çfarë ndodhi në Siri, apo erdhi si pasojë e suksesi që pati Izraeli në eliminimin e Hezbollah? Edhe këtu që të jemi korrekt me dëgjuesit, mendoj se mund të jemi në kuadër të hamendësimeve, për sa kohë nuk kanë dalë në dritën e diellit se çfarë ka ndodhur realisht. Por mund të shohim disa elementë që mund të japin të dhëna për të kuptuar indicie për të kuptuar më qartë se çfarë mund të ketë ndodhur. Fakti është që Federata Ruse, e cila e ka mbajtur në këmbë Asadin këto 13 vjet dhe e cila sa herë që regjimi i Asadit rrezikoi nga rebelët nëpërmjet bombardimeve ajrore i sprapste ata, pra duke pasur një le të themi një fuqi ushtarake dhe teknologjike më të avancuar në krahasim me armët që posedonin rebelët, mjafton një bombardim i forcave ajrore ruse dhe ata sprapseshin dhe lufta mbetej në një status quo, në permanent, në një bellum perpetuum që nuk mbaronte kurrë, por që i linte në situatë në vend numëror, situatën në Siri. Ndërkohë që Befas,